ati mineratës do ta pregatis me mish, këtu kam rreth 1/2 kg ose 500 gram mish tul, qëllon që kur merr dhe mishin raciono ato ditë tulin ose kur e ke mish me kocka nuk ka problem për këtë recetë. Si të dëshironi, brinja, shpatulla, si ta keni në shtëpi, unë kam tule, do ta hedh tule. Ja, do ta zi fillimisht vetëm me ujë. Dhe krypën do t'ja hudh kur të mori valën e parë që të krijoj sa më pak shkum uji dhe ujin të ftoht nga qesmja. Ja. Sa të mulohet një gisht e gjysë mbi mishin. Gjithmonë këtë lloj gatimi kozjerin e do një orë për të nxjerrën time të presionit, se unë e du longën shumë të mirë. Dhe kozgjatja e mishit në zjerje ka shumë rëndësi për këtë lloj recete. Gjithmonë, mishi sa të marri valë, do hudhim krypën. Mas krypës do myllet nxjerrja, edhe me të nxjerrje tjetër, do ta planifikosh të hedhësh më shumë longë, që ta pia vash a vash, deri sa mishi të shkitet, të bëhet tamam ashtu si që duhet. Tash ti mori vaj, ja, do t'a largoj pako, ja, u lëru dhe nga avulli, i hejt t'a pako, tash ti e ullë sigurisht, dhe në fund e kam ullë, që të bëhet avash avash, rreth një orë, krypën do ja hudh duke e pa, me sy, gjithmonë, mas i merë valë, hudhin i krypën, se ndërpritet edhe shkuma, mas hedhjes krypës, dhe e zim avash avash tashe. Sa të kryohet tamam edhe në përshpi, të njihet aroma e mishit, atere mishi, ka morë longu, ka morë shien e duhu, për këtë loj gatimi. Mishi ka përfundur, e ka blon një orë, të zim të avash avash, dhe tashti e largoj sa të më ftofet pak valvula, më dali që ka avulli avash avash, unë po mere me gatimin e longut. Ju thash, është recet e thjesht, tashti ka morit e nxere, fillim hudh vojën, jo shumë. Edhe mishi e pa dhe vetë, ishte pjesë tuli, nuk se ka i njërë, s'ka i fare i njërë, pra ndaj do i qikë shtim i njëre më shumë nga na ime, ndërsa kur është mishin me dhjanë, sidomos kur përmban kocka, a i e bëdhe longur shumë të qishën, do përdorin shumë pak i njërë, dhe pa tjetër do përdorësh pak t'lynë, se t'lynë i e pëshije të veçanë, po dhe unë nuk do t'a të projë, as 30 gram t'lynë si oda, 20 gram mund tjetë, as një lukë. Do t'a lejtë të nxehtë ynyra shumë. Kur t'ja hudh, këtu ka marrë një lukë gjelle me mirë. Ajo është varet nga pjestarët e familjes. Unë për vete ka që më duhet një lukë, se unë gjithmonë nga tuj për familje. Dhe lejtë të nxehtë pak ynyra. Është t'ja hudh, një lukë gjelle ishte me mirë. I rejt të koka, ndërsa të marri një ngjyrë kafe hapot e qelët, do me thënë si bejsh, po duhet pa tjetër që milli të marri pak ngjyrë, gjithmonë do t'a ullim, më shumë do e ullun, avash avash, fare, një plak e lejt fare. Atere merë dhe aromën e mirë milli, kur ka një nxehtësi te për të ullët. Ja, tashti e mori ngjyrën, si që duhet, hapë të ndere, të i karëm dhe klaka, edhe mori një gulles që longu i mishit më dali i pasër. Kushe dëshëroj edhe këto me turinat e mishit, po pëse, ja. Në gjithmon e kaloj pak, me një sit. Kom le avulli dhe me e pa. Sigurisht doja edhe lokmat, po sa të mori njerë pjesën e longur.
Po e pa, unë e tu e përzi. Ja, qiko që a njyre ka ma. Nuk duhet jetë qumë, po duhet jetë langë. Si, e unë me bëjë këshu. Zdo as limon, as limon tos, është një gatim ndryshe. Mund t'i hedhësh në i pjesë me në i artë të shtypme, kur ta kesh në pjatë, edhe ajo i jep shumë shije. Kusht nuk e ka nuk e bë. Ja që një me arat shtypme, ja kam bë hazër aty, për qenë pak në pjatën e vetë. Ta shtje e shokë për krypë, edhe i hudhe dhe piperin e zi. Jo, do pa tjetër pa kryp. Shqiptarve i përqen mishi me lëngë, dihet. Jam su, që të vejgjull e janë rritë me mishi me lëngë, s'duhet ta përbuzin. Ka shien shumë të mirë nga lëngu i mishi. Edhe ka dhe vlera, do trupi edhe mishë. Se është verë, është vatë, do proteina. Kështu që mos e zitoni, është një gatim i thjeshtë dhe na duhet sigurisht dhe për trupi ka vlera. Është e mulloj, pa. Ky lloj longu, vetëm piper i zi, jep shumë shije. Prandaj, mas 5-6 minutave, ju vë piperin dhe vazhdoj dhe e lej pak të mpikset pak më shumë. Ta shi mas 10 minutave, që ju hudha millin e ka vërdisë. Longu ka marrë shijen e duhur, është bërë ashtu perfekte, për është një gatim special, themun, në çdo stinë e ha dhe në dimër dhe në verë, nuk e ha kështu të nxehtë, po e le pak, edhe të shoqëru me thash mu me pilaf, më pëlqen më shumë, mund ta edhe me bollgur më pëlqen, e kam provu, është shumë e shijshme, mund ta përdorni në disa mënyra, mund ta hani vetëm kështu dhe është shumë e mirë dhe në këtë mënyrë, me një pjatë ngopesh, edhe recetë ekonomike është, plotëson vetën mishi dhe ka nevoj dhe trupi për të marrë diçka ndryshe, lëngun që është shumë i domosdoshëm.